Nuk e dim ende se çfarë emocionesh po ndjejmë, nuk e dim nëse jemi të trishtuar apo nëse jemi të lumtur, nuk e dim nëse duhet të gëzohemi për një pikë të marrë apo të trishtohemi për dy pikë tjera të cilat i kemi lënë. Megjithatë, jemi këtu në intervistë me Ismet Munishin për të analizuar gjithçka ndodhi në një ndeshje e cila sigurisht ishte për njerëz me zemër të fortë. Ismet Munishi, përshëndetje. Përshëndetje, Claudio. Dua një shkurtimisht i përmbledhje ose më saktë emocionin, çfarë lloj emocioni ke në këto momente, je i gëzuar, je i trishtuar? Jam i gëzuar. Je i gëzuar për pikën e marrë. Jam i gëzuar për pikën e marrë, jam i gëzuar për karakterin që treguam, jam i gëzuar për sakrificën që bëm, për ndeshjen, për atmosferën, se patë shumë gjana pozitive në ndeshje. Edhe normalisht jam i gëzuar që më doli që jemi në një vime Silvinjën, do me thënë që i futi Dakun edhe Hoxhën, mund të kishtë ndodhë pak më herët, por unë besoj se me Spanjën do të jemi komplet në një vijë dhe shpresoj ta mundim Spanjën, se një fitore me Spanjën na kvalifikon edhe do të ishte fantastike për neve. Do të është buje madhe deklaratas që kam dhënë që duhet përdoret Altireli Eran për këtë ndeshjet që duhet startoj me Hoxhën edhe me Dakun. Unë gëzdojmë shumë që ata kanë lujtë mirë dhe i kanë dimu kamtarës me arrit këtë rezultat, këtë pikë të arritun. Por pa dasht me në vlerësu pjesën tjetër të ekipis që bëri sakrificë të madhe. Merdi shumë mirë për Hysën që të regojnë indeshe shumë të mirë, sepse ishte me të vërtete nevojshme për ate personalisht, por edhe për opinionin, që ta marim vesh se Hysa është një lejtari vlerë shumë për kamtarën edhe ka dhonë shumë pavarësisht që ju ka bo një gjyëgjë jo i drejton me ndoj ndajti, sepse ajo gjona instiktive që ndodhin mund të largohet koka, mund ashtu, për na me thonë drejten e kemi rëndu pak te për Hysën në këto ditë dhe më vjen shumë mirë që ai ka të regu forcë dhe karakter të tregojnë ndeshjet mirë kundër Kroacisë. Dua të ndalem pak të ajo intervjisa që ne kemi e bërë para disa, nuk e di para disa muaj, për disa kosh, nuk e thamë tekstualisht, Arve Rogja është futbolisti më i mirë i krahut drejtues që ka pasur Shqipëria në gjithë historinë e saj. Të gjithë kanë qeshur me këtë deklaratë, nuk e dinë as kush të patën të Shqipërinë tonë zyrtare se kush ishte Arve Rogja. A ke një përshëndetje për gjithë ata që do na shikojnë tani pas sa intervjiste? Jo, nuk e kanë njoftë, unë e i kuptoj, sepse unë e kam njoftë shumë mirë, kam pas futbolist. Unë e i kuptoj njerëzit që nuk e kanë njoftë, edhe është e vërtet se Arve Rogja në ndeshjet miqësore me Shqipërinë nuk ka luajtur mirë. Do me thonë, nuk ka qenë në momentet e ti më të mira, dhe deklarata ime ka qenë, do me thonë, në atë moment abstrakte. Njerëzit kanë thonë, qa fletë kë? Por fakti që une kam njoftë mirë, edhe e di se qëfar futbolisti është, më ka dhonë drejtë sepse futbolin fund të regon vlerat e gjithdo kujtë. Kur je futbolisti mirë, ti mund një ndeshje me lujtë, mësë me kone element, ndeshje në dytë, por vlerat, nëse ti e futbolisti mirë dhe i ki ato vlerat gjithë si do dalin pa. Unë kom qenë i bindun se vlerat e Arbër Hoxhës një dit do dalin mirë fillin e pa edhe e ka gjithë momentin më të bukur. Sepse kështu i kam edukun edhe Hoxhën edhe Dakun. Që duhet të respektohet kundërshtari. Në asni moment të mos ketë kompleks inferioriteti ose frikën ndaj askujt. Pavarësisht kone kam përballë. Ta bojnë lojën e tyre, ta bojnë ato që din të bojnë mas miri, ta respektojnë fanelën, ta respektojnë shokët e skuadrës, ta respektojnë kombin, edhe mund vjen shumë mirë që në mënyrën matë mirë së dhe kam bo edhe për Hoxha, por edhe Mirlin Daku kishte impact fantastik në fushë kur u fut. Mënyra se si po luan dhe Arve Rogja në ato minutat e fund, kur e gjithë Kroacia ishte në bëllu dhe prapavi dreglime të pa fund me, nuk e di ne di kur ngrishë në këmë kur dribdon dhe Armando Broja, se dini për fundimi, ta di do nga dali Arve Rogja si Armando Broja që? A e ke pa një moment se si kishin frikë lejtarët e Kroaci se nuk ju fushin dhëtë, vetëm e pritshin se qa po banë, dhe me thonë e kishin frikë sepse ata e ka njoftë nga Dinamo e Zagrebit. Aty Arbër Hoxha e ka Bruno Petković, Baturina që janë lejtarë të Dinamo Zagrebit edhe ata ju kanë thonë shok vetë vetë po u fotë, Arbëri është shumë i fort një me një edhe vetëm pritne, mos nga bëni me marë kështu se i kalon, do me thonë Arbër Hoxha unë e mendoj prap edhe besoj se jom bindë edhe opinioni që është lejtari më i miri që ka pasë Shqipëria ndërë një meni.
E kuptoj, ne kemi bërë së fundmi një vlerësim se përket notave të ekipit kombëtar, por ngjithësisht edhe për trajnerin Silvinho. Në notat e Silvinhos kemi theksuar diçka të cilën ne duam që ta komentojmë edhe me ty. Nga një anë kemi thënë që Silvinho sigurisht ka fituar një pikë, po nga ana tjetër ka humbur dy pikë të tjera. A mos ndoshta po rritet Shqipëria së bashku me Silvinho? Pra se do të komentojmë pak edhe Silvinhos, nuk është Silvinhos da të thëmi i pagaposhëm, ka dhe i gabimet e ti. Pra në gjithë të eksperiencë, Silvinhos gjithmonë ka thënë që Shqipëria duhet mësohet me Europianë, me botërore, me ndeshje të nivelit lartë. Po mos ndoshta po rritemi të dy bashkë, po rritet edhe Silvinhos, edhe vetë Silvinhos nuk është mësuar me një ndeshje të ti niveli, ma dhe pas ndeshje sa këtë ndeshje Shqipëri-Kroacia do të mbajë më për gjithë jetën time. Është shumë e vërtetë sepse ndeshje të këtij niveli Silvinhos si trener nuk ka pas. Edhe e the shumë mirë se ne po rritemi bashkë, edhe Shqipnia dhe Silvinho. Pavarësisht gabimeve, unë e respektoj shumë. Është një trener shumë i zotë, i falti jemi këtu. Ka bërë gjëra shumë të mira. Ka bërë gjëra fantastike në asnjë moment se pavarësisht sot isha jashtëzakonisht i mërzitur kurse pash Hoxhën edhe Dakun. Se e disha impaktin e tyre. Por ka mundësi që Silvinho nuk i njeh sigurisht. Se unë jam i bindun se Silvinho mundohet të nxjerrë më të mirën. Unë jam i bindun se nuk ka ndërhyrje të Silvinho. Edhe kam përshtypjen se ai tash e tutje i njeh edhe do të reagojë ndryshe. Edhe sepse Arber Hoxha është praktikisht i ri te kombëtarja shqiptare. Është lejtar shumë i ri që nuk ka luajtur asnjë ndeshje kualifikuese. Mendoj se situata më ndryshe është me Mirlindin. Besoj se Mirlindi sot na kishte ndihmuar shumë, sidomos në ato momentet kur ne nuk dilshim dot përpara. Mirlindi është shumë i fuqishëm. E mban topin shumë mirë. Jo që luajti mana i doba, sepse u mundu në lojën defanzive na ndihmoi, luftoi jashtëzakonisht shumë, por mendoj se u lodh edhe është dosh pak më herët me nxjerr nga loja, që të fusim gjak më të freskët në lojë. Në intervistën e fundit që ne kemi bërë së bashku, ti ishe një ndër personat e pakët më optimist që ka pasur në gjithë të studio tona në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, kudo ku ka shqiptar, që ishe më shumë optimist në gjithë dhe shumë kush filloi sërish të qeshte me ty. A mendon tani nëse Spanja do të fitojë nëse kundër Italisë, mendon se kemi një gjas reale për të fituar kundër Spanjës dhe për të kaluar në ti? Neve nuk na intereson ndeshja çfarë bën Spanja me Italinë. Na duhet ta mundim Spanjën, edhe na kualifikohemi tutje. Edhe ne kemi forcë ta mundim Spanjën. Mos të harrojmë se ajo Itali që na ka mund neve, ajo është pretendente për ta fituar Evropianin. Është një Itali fantastike me një trener shumë të mirë. Se ne gjithë kritikat i bënëm për djemtë tonë, për trajnerin, për ato, por është kundërshtari që ta imponon lojën. Spalletti është një trener fantastik. Unë them që Italia është një ndër tre kandidatet më serioz për ta fitu, edhe kishim kundërshtar shumë të vështirë. Sot me Kroacin, gjanat ishim shumë të leta. Shpresojmë që ne të jemi shumë më të kompletuar me Spanjën, edhe shpresojmë, sepse një fitore me Spanjën është shumë e vështirë, nuk diskutohet. Por një fitore me Spanjën, neve do të më katapultoj edhe do të kemi rezultate shumë të mira nga ky Evropian. Pra ti thua, edhe në rrasin nëse Spanja më betë kundër Italisë vendosë në rezi kualifikimin, nuk është 0% për ty mundësia dhe shansi që Shqipëria të mundi Spanjën dhe të arëzoj Spanjën poshtë vetës? Kjo është garë. Është ma mirë Spanja të jetë në presion të rezultatit, se sa Spanja të vitë të luj lirë shumë kundër neve, se gjithë menojnë po e mundi Spanja Italinë me neve do të vjenë aty edhe, por presioni është ajo që mund të dëmtoj Spanjën. Që mos tjetë edhe Spanja e sigurt për kualifikimin. Që edhe ata ta luin ndeshën me presion, jo vetëm ne. Kjo do të na ndihmoj neve shumë. Ata që mendojnë që po fitoj Spanja me Italinë dhe do të na lejë neve që të fitojmë lojën e kanë shumë gabim. Ose do të afus skuadrën e dytë, ose kjo është garë, edhe pikërisht është presioni që do të dëmtoj Spanjën më së shumti, që ata të tentojnë me çdo kusht marrë rezultat pozitiv ndaj neve. Profesor Silvinho, pas ndeshjes, kur u pyet nga gazetarët për arsyen pse ne dialogosim gjithçka në pak minuta, si ndaj Italisë, si ndaj Kroacisë,
Përgjigje vetme që i tha dhe ka përsëritur shumë herë është mungesa e eksperiencës. Ai tha që duhet luajmë më shpesh në europiane, në botërore, që të mos përfundojmë në situata të tilla që të thojmë gola të tillë. Ti mendon e ka një zgjidhje tjetër përveç pjesës së eksperiencës që ne na munduam dhe nuk kemi ku ta gjejmë këto momente për ta përdorur që mos ta psojmë prapë kundër Spanjës? A e ka një zgjidhje si mund të qetësojmë tifozët? Them të drejtën, Silvinja i bëri sot zavendësimet e çuditshme, edhe unë nuk u pajtova as pak me zavendësimet e tij. Mu më pëlqeu ideja që kishte fut lasin nga fillimi, por ndryshe e kom parapo fazën e sulmit, edhe me thonë drejtën, edhe ato zavendësimet, mendoj se ka mund të bëj më mirë, por gjithsesi, duke respektu maksimalisht trenerin Silvinjo, edhe duke respektu atë që ka mrijaj me Shqiprin, progresin që ka bërë në lojë, jo vetëm kualifikimin, por edhe progresin që ka arrit, sepse neve kjo Shqipni po na jep emocion. Na sot gjithë kemi qenë, kemi pa një lojë, do me thonë Silvinjo e ka marrë Shqiprin prej një Shqiprije që neve na ka dhënë vetëm nervozizëm, edhe na ka shkaktu të lashe, do me thonë, e ka pru në një Shqipri që po na jep emocion të jashtë zakonshëm. A nuk është e bukur kjo tregom, Klaudia? Është vërtet shumë e bukur dhe në fakt pikërisht për këtë do të pyesa kur pesh Shqipërinë në atë pjesën e parë me këtë ekip të ngjassoi. Që ishte pa kalueshme në mbrojtje, karrocia nuk po arrin dot kur që të bënte një goditje në portën tonë. Mënyra se si shkoni me 7 futbollistë, 6 futbollistë pasaj në porta kundërshtare dhe ata ktheheshin në tranzicion. Të pak të dua personalisht më kujton ato videot e tranzicionit të Atletico Madridit në kohën e ardhë në Champions League, po nuk e di këtë kujton e ty Shqipëria në pjesën e parë. Mu më thjesht kombëtare më kujton Italinë ditëve më të mira. Ne dishim çka po doim, u mbrojshim shumë mirë. Kishim pak probleme me tranzicionin, për këtë arsye them po të kishte qenë daku në lojë na ishim dalë më kollaj në tranzicion, por sidoqoftë që të jetë më kujton Italinë ditëve më të mira. Profesor, ti fole për ndrimet. Tani na jep ti atë idenë tënde, në minuta 45 nga pjesa e dytë. Ti trajner, kë do të zvendësoje? Kë do të fusë në fushë dhe kë do të hiqe? Një mendim tënde, nuk është se po gjykojmë Silvinjën. Mu më vjen keq, unë nuk tregoj kë do të hiqja, sepse më vjen keq për aty në futbollistave që janë aty, respektoj shumë, sepse po bëjnë një punë fantastike edhe një luftë të jashtëzakonshme me skuadra shumë të mira, por unë do ta fusja direkt Arber Hoxhën edhe Mirlind Daku në pjesën e dytë. A do të arrinë Arber Hoxha që të shënonë një gojtë nëse do të këshevi më shpejt në mund? Na e këshim raf kratësi. Kjo është sigurt? Na e këshim raf kratësi, këta e dinë edhe shiku si më i thjesht, do me thonë që nuk merë fare veshën nga futboli, që po të ishim bo këto dy zavendësime në pjesën e dytë, direkt, na do të këshim raf kratësi. Do të jetë këtë pengu i Silvinjës? Do të jetë, edhe këta e dinë shumë mirë. Ai këtë e din shumë mirë që pot edhe po ti kish zavendësu më herët, do të thon po ti u kish dhon kohë biles 25 minuta, 30 minuta, ai e din shumë mirë se ndryshe do të ishte mbyll ndeshja sot. Atëherë kjo ishte intervista me Sven Bonishin më njëherë pas ndeshjes së që ka përfunduar mes Shqipërisë dhe Kroacisë. Profesor, shumë faleminderit që ishe pjesë jona më njëherë pas kësaj ndeshje. Urime pika ty, urime pika gjithë shqiptarëve. Shme, është Shqipëria. Faleminderit, mbyllje më të bukur nuk do të kishte.